Pa dyshim që Sami Frashëri është një nga rastet më të jashtëzakonshme të aferave të korrupsionit. Një tender për 10 milionësh nga Bashkia e Tiranës u nis dhe u anullua pas një lloj transparence. Është ngritur fondi, është bërë 30 milion dhe nga ana tjetër nuk dihet nëse godinat dhe numri objekteve është rritur, madje dihet që nuk ka rritje. Pa dyshim kjo është një aferë abuzive dhe këtu nuk është më çështje tërmeti, këtu është tërmeti tenderave të shkollave të Tiranës dhe i Bashkisë Tiranës. Por sot shëndeti i nxënësve dhe edukimi i tyre paralelisht janë prioritetet më të mëdha për të cilat ne diskutojmë dhe ngrem shqetësimin e madh për të rritur përgjegjshmërinë. Duhet jemi të qartë për një gjë. Nxënësit, fëmijët e shqiptarëve, fëmijët tan nuk janë eksperiment. Nuk mund të nisim një vit shkollor i cili ka tre alternativa me tre skenar, sikur janë seriale, dhe këto skenari lihen në përgjegjësi shkollave pa asnjë buxhet financiar ndihmës, kur dihet që në kohën e pandemisë duhet ketë një buxhet që të ndihmojë për përballimin e pandemisë dhe kushteve të tjera që është shëndeti i fëmijëve. Nga ana tjetër, pa dyshim që kjo nuk duhet nisi një eksperiment që të rrezikojmë sërish rimbylljen. Pa dyshim që hapja e shkollave është prioritet sepse edukimi është e ardhmja e tyre dhe nuk mund të rrezikojmë as edukimin dhe as të ardhmen dhe as ekonominë e këtij vendi që varet e gjitha nga kjo. Nga ana tjetër, shëndeti është i pari dhe nuk mund të hyjmë me eksperimente të cilat sot hapin shkollën, pastaj le ta provojmë një herë se ç'ndodh dhe nëse ka pandemi e cila zgjerohet si pasojë një kaosi, një mungesë alternative, një mungesë plani, një mungesë strategjie, të rrezikojmë sërish do të rimbyllen shkollat, por pastaj do të rimbyllen dhe me krizën shëndetësore. Këtë lloj përgjegjësie të jenë të sigurt që nuk mund t'ja lejojmë që ta mbajnë, ndaj duhet të jenë përgjegjshëm që sot të ketë një plan masash për këtë situatë dhe nxënësit, si në shkollën Sami Frashëri që është një aferë e madhe, por në gjithë 14 shkollat e tjera të cilat janë të mbyllura, rreth 8500 nxënës në Tiranë nuk dihen absolutisht se ku do të shkojnë, si do të studiojnë dhe në cilat kushte.